të ardhmen. Po përgjegjësi për çfarë ka ndodhur në këto 10 vite. Se ky është kapitulli i dytë. Hardware-i një kompjuteri është më i ndershëm se sa një funksionar publik i qeverisë. Jo. Kjo është logjika. Është më lehtësues, thash. Pra nuk do të ketë tender me letra. Do të ketë një memorie tashmë me inteligjencë artificiale. Nuk do zihen memoria në memorinë ti tenderi. Dhe vendimmarrja do të jetë tashmë e qartë. Pra nuk do të jetë nga opinioni i X-it apo Y-it që është i gjykuar. Nuk po them, a dëgjove që tash janë më të korruptuar, s'po them. E është një teknikë e re. Pra gjykojnë ne të pesë për një tender që ne mendojmë se kjo gota është blu. Vjen një tjetër thotë jo, kjo është blu, por ka brenda është e bardhë. Pse e the e bardhë? Pse? Pra ka debat dhe gjykojnë mbi ne të pesë. Ndërkohë që nuk do jemi më ne të pesë pjesë vendimtare, por do të jetë kompjuter. Dhe nëse kompjuteri gjykon që kjo është blu dhe nga brenda është e bardhë, nuk do të jetë më gabim, do të ketë më njerëz do lehtësohen. Po përgjegjësi për dëmet e deri tanishme do të vazhdojë të mbetet personale ajo. Jo, më përgjegjësia është padyshim individuale, përgjegjësia është dhe nuk po themi që jemi as të shenjtë, nuk po themi që as kemi pasur gabim. Po politike patjetër. Po patjetër politike mbajmë, siç mbajmë përgjegjësi, mbajmë edhe respekt për çfarë kemi ndjerë. Jo, mendoj vetëm se legitimiteti që vjen. Jo, besoj jo, por sa kohë zgjidhemi aty është ballafaqimi me përgjegjësinë. Ja ta them këtë. Pra, në rastin do të ishte vetëm përgjegjësi. Jo, ju personalisht nuk ndjeni, se kryeministri nuk po mban. Po ja them që ne përgjegjësi nuk kemi vetëm përgjegjësi, kemi edhe krenari për çfarë kemi bërë. Për çfarë kemi realizuar Shqipërinë, si e kemi transformuar Shqipërinë me atë tonën, ne ndihemi shumë krenar. Edhe me votën që na jep njerëzit, ne ndihemi shumë mirë, ndihemi shumë pozitiv. Por megjithatë, ta mbaroj se nuk kujtë për diçka konkrete. Jeni krenari me radhë. Ambrezati mari me radhë. Ta mbaroj përgjigjen për zotin Baçi se a është përgjegjësia vetëm te vota? Nëse përgjegjësia do të ishte vetëm te vota, do të bënim atë që bënte Sali Berisha. Edhe Partia Demokratike që erdhin në pushtet me po të njëjtët ministra, me po të njëjtën enturazh, filloi mbaroi qeverisën 8 vjeçare. Ndërkohë që ne fituam zgjedhjet në 2021-shin, unë isha ministër, kalova në parti, dikush tjetër zuri vendin tim, ndryshoi qeveria, ndryshon sektorët, eci përpara, reformojmë veten tonë. Nuk ka asgjë të keqe, ja ku jam sot, vazhdoj politikën, vazhdoj grupin parlamentar, vazhdoj mjetën tonë politike. Po, edhe zoti Berisha për gabimet që bëri sot është në opozitë. Po, zoti Berisha për gabimet që bëri sot është në opozitë. Me të njëjtën logjikë, pa një grup ministra që nuk është si në Maçi, ti lutem. Ja ta gjej pak edhe Sonja 38. Fal, zoti Maçi, pra kjo është logjika politike. Pra, përgjegjësia natyrisht përpara njerëzve, vota e njerëzve është gjykuese, por edhe pse fitojmë, ne nuk krijmë as sekme që kemi fituar, do fitojmë prapë në rast tjetër. Ne kemi 100% sigur do fitojmë. Do fitojmë më thellë se sa në 2021-shin, në 2025. Por ama prapë ne nuk mund të rrim dhe themi me që jemi mirë atë rrim shumë qemi. Ndryshojmë, përmirësojmë, bëjmë kongres, bëjmë. Nga kur ne morëm detyrën, pra nga tetor në dorë, unë dhe sekretarët kemi bërë takim në çdo bashki, kemi bërë me Edi Ramën asamblet zgjeruar në të gjithë Shqipërinë, ku kemi folur për këto probleme. Pse i bëjmë to? Kemi në kohë, edhe s'kemi çatë mirë, jo, mendojmë se duhet të reformojmë, duhet të ristrukturojmë, duhet të përmirësojmë veten tonë, duhet të kuptojmë, dhe në qo se doni që tymë tamam të kongresit, të platforma për të sërisë, jam gatshëm të ekspozojë se pse po i bëjmë këto gjëra, sepse realisht nuk mendojmë që jemi aty ku duhet. Okay. Mendojmë që ka ardhur koha që Partia Socialiste të rienergjizohet në çdo segment të saj, në çdo qelizë. Duke qëndruar në pushtet. Nëse fiton zgjedhjet gjithmonë. Duke fituar zgjedhjet ose jo, por tani këto nuk diskutohet më.